zotin, unë nuk e kom naj ankesë prej komunës. Nuk e po po i formë pa përfundu realisht. Dy kontratat për renovimin e sallave janë nënshkruar me kompanitë Vetoni dhe Engrup, të cilët thonë se puna kryesore ka qenë tek dyshemeja, por edhe në kulme ngrohtore. Deshta me të pyet, ju e keni pas kontratën për renovimin e sallave të sporteve në Miradi, Lismir edhe Pomozotin të Fushë Kosovës, ë nëse kishe mujt me më tregu çka sakt e keni pas përshkrim të punës, çka sakt keni renovu në qëto salla? Ë renovimi i dyshemejes u kon, mm -hmm. renovimi, jo po rregullimi i trejes, se ajo u kon e dëmtune shumë, na kemi ndru dyshemejen, suvatimin e mbrendshëm, e kulm diçka ka pas, mm -hmm. një melodi të e pra ato ulë tash të di ato cilat po janë. Po. Apo edhe edhe nxehjen qendrore. Qito, kryesisht okay. që që të E kum vizitu edhe Miradin edhe Lismirin edhe Pomozotinin, po, po këtu kanë lagështi në mure Pomozotini edhe Lismiri, e në Miradi e kum pa që në dysheme kanë fillu mu bo do pika për shkak që ka ra, ka ra uji. Çka sa ka mujtë me ndodhë, pse ka ndodhë që kjo? Për zotin, unë nuk e kom naj ankesë prej komunës, ato ke mm -hmm. kon fillim pak do pika, mm -hmm. na i kemi sanu edhe ato dhe mo nuk di që ka pas aty diçka. Që kjo kontratë më duket ka pas mu kry për 70 ditë, apo? E di që ka pas vonesa, nëse mundesh me m'kallzu çka ka po, ndodhur sakt. Se na porosinë kur kena bo, kena bo prej Francës, prej Lionit gumën që kena pru, mm -hmm. edhe kem pas problem me, me transport. Me që aty o konë vonesa. Gumën e dyshemes, apo? Po, është guma dyshemes, e po. ajo guma që është. Ju e keni pasë renovimin e sallave të edukatës fizike në Vragoli, për arte marciale dhe të shkolla Selman Riza në Fushë Kosovë, çka keni punu saktësisht, çka keni renovu në qëto salla? Po, shumë i të e konë të kryme. Po. Nuk e po po i formë pa përfundu realisht. Mhm. Mm Dyshe dysheme që e është se më kujtohet për vetë. Unë veç deshta me pyet se i kum vizitu edhe kanë lagështi ka pak këto salla, për ata deshta me pyet se a, a keni pas, a keni punu edhe në qet në qet pjesën e mureve e, në renovim? Jo, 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 ato ato janë të përfunduar, ato na kemi mm -hmm. punu ato kur që ka kry fazën e parë më herët. Dyshemenë, do pjesë me, me ngjyrë ma asene, do pjesë, do dritare që e konë prime, do dyrë, dhe që diçka të pak a shumë mhm. që e konë përmirësume, se ato, ato janë konë përfundume, ato. Po. Po që ka vu ato hidroizoli, ato, ato më herët, nuk e di. Mhm, mhm. Se te dritaret për shembull në Vragoli, kur ja e kum vizitu, aty kish pas ra dritarja komplet edhe kishin mlu me një farë drase. Po ja, në Vragoli s'kemi ndru dritare aty në konë. Për besë nuk më kujtohet çka punuar okay. në secila.